Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Mos i hidhni më bërthama të avokados, arsueja do i lërë pa fjalë. Sa heri kemi hedhër në kosh në beturina shpaj ditur vetit e tyre të, të dobishme. Avokadoja nuk është një frut i lirë dhe është 100% dhe përdorshme se ta e dhim poshtë farën e saj, kur mund ta përdorim edhe ne, ja se si, farët e avokados kanë veti baktericide dhe fungicide. Kjo do të thotë sa ato janë në gjëndje të neutralizojnë mikroorganisma të ndryshëm të dëmshëm. Farët përmbajnë saponina që stimulojnë metabolizmin tonë dhe ndimojnë trupin tonë të heq qafe kolesterolin e keq. Përveç kësaj, këto produkte përmbajnë kalcium dhe magnez dhe vitamin C. Rekomandohet shumë për dërimi i farave të avokados si produkt kozmetik ose suplement dietik. Si të përgatisni farat të avokados Para se të zjeni farat të avokados, duhet të qëroni lëvorën e kafejnët dhe t'i lini farat të thahen. Lëvorën e grini në rende dhe më pas futeni në fur për rreth një orë në temperatur të ullët. Sa i përket lëvoshgës mund t'a piqë pa grirë për rreth dy orë, më pas qëroni dhe grini t'ullin. Falë efektit të saj antibakterialë, Farët e avokados janë të shkëllqyera për aknet, flokët e indyrshëm dhe zbokthin. Ato gjithashtu ka një efekt të mirë në njërën e lëkurës tonë dhe shëndetin e flokëve. Receta Përzini farët e grira të avokados me kafe në bluar, shtoni krip deti dhe aplikoni në lëkurë me lëvizdje të buta. Krem për putra Përëzini ujnë në ngrot dhe farët e grira, diri sa masa të duket si një pastë, Aplikoni trajtimin vetëm në puchra dhe lërëni për 4 diri në 6 minuta. Mask për fityrën Përzini kockën e grirë me argjilën pluhur. Shtoni pak uj dhe aplikoni në fityrë, duke shmangur aplikimin në zonën e sydhe. Pas 15 10 minuta shlani fytyrën dhe aplikoni krem hidratues. Shpëlarje e flokove. Shtoni uj në një tengjere me fara avokado të grira. Zdjeje një uj në zjarë të ullot për 30 minuta. Filtroni për rëzdjerin dhe shpëlani flokët me këtë uj pasi ti keni larë. Sita përdorni atës si një shtesë djetët rekomandohet që të konsumoni fara avokado nëse vuani nga obeziteti, arteroskleroza ose keni probleme me presionin e gjakut. Ju gjithashtu mund t'i hani ato nëse keni inflamacion, për shëmbull grip apo dispepsi. Farat e grira zakonisht tohen në salata, smoothie dhe pjatat të tjera. Receta Salat Të gjitha lojt e salatave kanë shiet të mrekulueshme me farët e grirat të avokados, por ne rekomendojmë për rëzirjen e plurit të farës me perime dhe avokado. Prite një perime tuaja të preferuara në copa dhe shtoni pak pluhur, nëse dëshironi mund të shtoni vezë, mish të zirë ose peshkë. Smoothie Rihni dy gota qumërt bajame, banane, selino, spinaq dhe një luk qaj plur, fare, avokadoje në një blender. Me që rafjala mund të përdor një qdo rece tjetër që ju pëlqen, por kini parasysh se fare të avokados janë mjaft të hidhura. Ndaj është më mirë të shtoni diçka të ëmbël. Sup kremoze Skuqë një qepën, shton një tulli në avokados dhe pesë mbëdhjet lukë lëngë mishi me perime. Pris një që supa të vloj dhe përzjeni në blender. Hidhe një supë në një tas dhe spërkate një me farat të avokados të grira. Pse duhet të hani? Avokado qdo dit. Avokadot konsiderohen Si një nga produktet naturale më mirëbërse për organizmin njërzor. një avokado përmban më shumë kalium se bananet. Avokadot kanë 14% kalium, ndërsa një banane përmban vetëm 10% kalium. Substancë bazë për shëndetin tuaj. Avokadot përmbajnë 23% folat, që është një substancë e cila u lërastet e së të zemrës. Vitamina E dhe i ndyrnat e mira të kavokadot janë gjithashtu të shkëllqyera për zemrën. Folati arrin të u lërezigjet për të pasur një goditje në tru. Folati është gjithashtu thelbësor në parendalimin e defekteve të lindjes si problemet e sistemit kockor dhe ati nërvorë plot me antioksidues. Ushqimi me avokado ndihmon trupin ton të përthith, 5 her më shumë sasin e karotenoideve, antioksidantëve të tilë si likopeni dhe beta karoten. Shëndeti i syve, avokadot përmbajnë më shumë lutein se gjdo frut tjetër, duke mbrojtur kundër ulljes e shikimit dhe perdeve të syrit kundër kolesterolit të dëmshëm, shumë e pasur në beta sitosterol, avokado ul kolesterolin e keq me 22%, ngre kolesterol të mirë me 11% dhe gjithashtu ul trigliceridet e gjakut me 20%. Kundër qelizave të dëmshme, Studime të regojnë sa acidi i lartë o lejik avokado ndihmon në parendalimin e kancerit të gjirit. A i pengon rritjen e tumorit në kancerin e prostatos dhe kërkon qelizat lizat kancerogene të qelizave para kancerogene dhe i shkateron ato. Kundër peshës të tepërt, avokadot janë të pasura në fibra dhe do t'ju ndihmojnë të ndiheni më të ngopur, më gjatë. Potencialisht duke ndihmuar në humbjen e peshës. Fibra e lartë ndihmon shëndetin metabolik dhe stabilizon sheqerin në gjak. Për shëndetin e mirë të sistemit tretës. Avokado pastron zorrët duke lehtësuar frymën e keqe për një lëkur të re, vaj avokados u në mas të madhe lëkurën dhe është një trajtim i do kundër pësoriazës dhe acarimeve të tjera të lëkurës për më shumë imunitet. Avokado përmban të të mbëdhjet nga 22 aminoacidet e nevojshme për trupin e njëriut. Ridhimisht, ky frut është një mënyre mirë për të funizuar Sistemin imunitar një afton të konsumoni gjyso mos dhe një avokado në ditë dhe ndimon fort shëndetin. Parandalues dhe e tumoreve Avokadot kanë të reguar se parandaloj në rritin e kancerit të prostatës dhe kancerit të gjirit. Mbron, sytë dhe ulë kolesterolin. Avokadot kanë më shumë luteinë. Karotenoid se gjdo frut tjetër e konsumuar. Luteina mbron syt nga dopsimi dhe nga sëmundjet e moshës. Mbron në zemrën e shëndosh. Një avokado ka 23% të vlerës të rekomanduar të folateve. Studime të regojnë se njërësit të cilët hanë ushqime të pasëra me folate, ka një nivel shumë të ullë të sëmundjeve të zemrës, se sa ata që nuk e bëjnë këtë. Nëzitë regullimin e sheqerit në gjak, një nga aftësti që ka avokadoja është të ndërhyn në regullimin e nivelit të karbohidrateve dhe sheqerit në gjak, nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona, nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin deri që e patë video në tonë, shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit!